Shkojmë temën e informacioneve tona, kthehemi tek zhvillimet politike, shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, kthehemi me kolegen Razila Myslima, e cila do të na informojë rreth mbledhjes grupit parlamentar të Partisë Socialiste për postë ritritit që tashmë do të mbahet të premten dhe ishte para lajmëruar që do të mbahej, tashmë ka pasur diskutime të tjera në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar. Por çfarë është diskutuar në mbledhjen e drejtuar nga Niko Peleshi? Përshëndetje Razila. Përshëndes Nertil, çështja kryesore që është diskutuar ka qenë ritriti që do të mbajë grupi parlamentar i Partisë Socialiste në drejtimin e Niko Peleshit dhe po ashtu do të jetë edhe kryeministri Edi Rama në këtë ritrit që do të mbahet ditën e premte në Elbasan, në qytetin e Elbasanit në orën 10 dhe pritet të vazhdojë gjatë gjithë ditës. Në fakt është vazhdimsi e ritritit që kryeministri Edi Rama mbajti në Dajt në rezidencën qeveritare me kabinetin qeveritar dhe një pjesë të institucioneve që janë në varësi të kryeministrisë dhe po ashtu eksponentëve kryesor nga parlamenti, nga kuvendi, do të jetë në të njëjtën linjë, do të bëhet një analizë e punës bërë deri më tani nga deputetët, angazhimit të tyre, por edhe performancës që duhet të ketë gjithë secili prej tyre në vazhdimsi kryesisht në këtë sezon që është i rëndësishëm, pasi është sesioni i fundit, duhet të thënë, para zgjedhjeve parlamentare të 2025-s dhe për këtë arsye nga Kryeministri Edi Rama kërkohet një angazhim maksimal i deputetëve, jo vetëm në parlament, në nisma që ata do të ndërmarrin apo në aktivitetin, në rritjen e aktivitetit publik që duhet të kenë në parlament në përballje me opozitën, por edhe në terren me qytetarët. Do të presim në vazhdimsi të zbulojmë të tjera detaje sa i takon mënyrës se si do të zhvillohet ky ritrit, nëse do të ketë apo jo dalje për media, por ky ishte një nga njoftimet kryesore që u është bërë me dije deputetëve ditën e sotme në këtë mbledhje të drejtuar nga Niko Peleshi dhe po ashtu është diskutuar edhe sa i takon aktivizimit apo pjesëmarrjes së tyre në seanca plenare. U është kërkuar nga zoti Peleshi që të kenë një të jenë të pranishëm të gjithë në seancën që do të mbahet ditën e enjte. Një seancë është seanca e parë normale për këtë sesion parlamentar me interpelanca me kryeministrin dhe me një rend ditës që do të jetë ngjarë. Interpelanca do të jetë në rend të ditës, me gjas do të mbahet nga vetë kryeministri Edi Rama, pra do të përgjigjet pyetjeve të kreu të grupit parlamentar Gazmend Bardhi, por ende nuk ka një konfirmim zyrtar, përsa ko në fakt kryeministri Edi Rama nuk ja ka deleguar këtë të drejtë as një prej ministrave të kabinetit të tij, qoftë ministri të shtetit për marrëdhënie me parlamentin, apo edhe zëvendës ministres Belinda Balluku, me gjas do të jetë ai që do të mbaj këtë interpelancë, por mbetet në vullnetin e kryeministrit Edi Rama dhe mund të jetë edhe një zgjedhje që kreu qeverisë ta bëjnë në minutat apo në momentet e fundit para nisjes seancës. Do të jetë një seancë e rëndësishme për shkak jo vetëm të kësaj interpelance që do të mbahet për mbetjet e dyshuara toksike që kanë dalë nga porti dhe që ka bërë, kanë gjallur polemika dhe debate të forta në opinionin publik, por edhe për shkak se kalon për votim një tjetër çështje e rëndësishme si ç'është mandati i deputetes socialiste Olta Gjaçka. Kuvendi do duhet të votoj për të tretën herë nëse do ta çojë mandatin e kolegës së tyre Gjaçka në gjykatën kushtetuese, që të jetë kjo e fundit e cila duhet ta marrë në shqyrtim në rast se do mandati i deputetes Gjaçka Gjaçka është në pajtueshmëri ose jo me kushtetutën. Këto janë disa nga zhvillimet kryesore, ndërkohë që pas një ore në kryesinë e kuvendit do të mblidhet, do të zhvillohet edhe një tjetër mbledhje, do të jetë një takim i thirrur nga kryetarja e kuvendit Elisa Spiro Pali mes katër kryetarëve të grupeve parlamentare të Partisë Socialiste, të Partisë Demokratike dhe dy partive të tjera parlamentare, Demokraci, Grupi Parlamentar Demokraci dhe Integrim dhe Alianca për Ndryshim e Fatmir Mediut për të në nisjet të këtij sesioni parlamentar në fakt dhe për të kërkuar një bashkëpunim më të mirë mes palëve, mes katër grupeve parlamentare në një kohë kur në fakt priten edhe nisma të tjera të rëndësishme që kërkojnë bashkëpunimin maksimal mes grupeve parlamentare dhe mes deputetëve në mënyrë që mos të ketë bllokim, ashtu siç në fakt pritet që po gjatë këtij sesioni parlamentar të rikthehen diskutimet për kodin zgjedhor
por është paralajmëruar nga kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi se do të kërkojnë rikthimin dhe uljen në tryezë sa i takon reformës zgjedhore, pasi nuk është përmbushur, ka thënë zoti Bardhi, por janë prekur vetëm disa elementë sipërfaqësor dhe do duhet të ulen sërish për të plotësuar të gjitha rekomandimet e OSBE-s dhe një reformë të mirëfillë të zgjedhore. Ndërkohë ka pasur në fakt dy gjëra të rëndësishme dje socialistët, deputeti që duam, çfarë do të thotë që lista e deputetëve që Rama ka parlamentuar pra për emrat e rinj do të përzihen të gjithë nga deputeti që duam apo do të ketë edhe emra të tjerë që do të propozohen nga krye socialistë? Deputeti që duam nuk është një platformë e re për Partinë Socialiste, ka patur një të tillë më herët në zgjedhjet e kaluara dhe në të njëjtën linjë shkojnë edhe në këto zgjedhje. Nuk do të jetë e gjithë lista që do të zgjidhet absolutisht, por ndo një pjesë e kandidatëve për ta rifreskuar ekipin garues të socialistëve në zgjedhjet parlamentare të 2025-s do të zgjidhen nga kjo platformë. Kryeministri Rama dje bëri thirrje në fakt gjatë një takimi me aplikantët e parë në këtë platformë për të marrë pjesë, për të shprehur vullnetin e tyre, për të futur në politikë, jo domosdoshmërisht përmes angazhimit partiak, por kryesisht do të jetë fokus tek katër kategori, tek diaspora, tek gratë, tek të rinj dhe tek profesionistët e lirë. Kryeministri Rama u tha ndër të tjera në fakt se do të jenë në fokus, pra do të kenë një vëmendje të shtuar të Partisë Socialiste gjatë kësaj kohe deri në zgjedhjet parlamentare, derisa të konkludohet lista e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste për të parë performancën e tyre në terren, rrjetet sociale, komunikimin publik dhe vullnetin që ata kanë për t'u bashkuar kësaj skuadre Partisë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme. Çfarë ndodhi dje në mbledhjen e partë kryesisë pas mbledhjes së asamblesë, u ndan detyrat për drejtuesit e grupeve, çfarë kishte shtesë në këtë mbledhje? Mbledhja e kryesisë në fakt ishte mbledhja e parë, mbledhja konstituese e kryesisë së re që u zgjodh ditën e diel në asamblenë e Partisë Socialiste që u mbajt në Durrës. Sigurisht fokusi në këtë mbledhje ishte tek zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe tek puna përgatitore që do të bëjë Partia Socialiste në vazhdimsi, tashmë që ka edhe ekipin drejtues. Kryeministri Rama ka ndarë disa nga detyrat, aq sa kemi mundur të zbulojmë nga ky takim i cili sigurisht ka qenë me dyert të mbyllura dhe në fakt vetë kryeministri Rama nuk ka preferuar që të ndalet për media dhe t'jap një deklarate, po ashtu as sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike, por për Tiranën, e cila ka qenë edhe qarku që ka ngjallur më shumë polemika dhe debate, pasi do të ketë tre bashkëkryetar, kryeministri Rama u ka ndarë edhe detyrat. Erjon Veliaj, kryetari aktual i bashkisë, do të jetë përgjegjës dhe drejtues politik për të gjithë qarkun. Ogerta Manastirliu, ministre arsimit, do të jetë përgjegjëse për strukturat e partisë në bashkinë Tiranë, ndërsa Elisa Spiropali, kryetarja e kuvendit, do të angazhohet me strukturat e partisë në katër bashkit e tjera të qarkut, në Kamëz, në Vorë, në Rogozhin dhe Kavaj. Kjo është ndarja të paktën në parim që kanë bërë në këtë mbledhje, pasi jemi gati 8 muaj para zgjedhjeve parlamentare dhe shumë çka mund të ndryshoj, si varësisht dinamikave apo edhe lëvizjeve të kundërshtarit, ndoshta pasi se cila prej palëve do duhet të shohë edhe angazhimin e palës kundërshtare për të vepruar më pas në terren. Në mbledhjen e djeshme, po ashtu kryeministri Rama ka kërkuar edhe një angazhim më të madh dhe një punë më të madhe në terren me diasporën, drejtues politikës së cilës në këto zgjedhje do të jetë Tauland Balla, ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Do të rikthehen takimet me diasporën. Gjatë muajve që lan pas u zhvilluan dy takime, të cilat u ndërpren në Athinë dhe në Itali, ndërkohë që pritet që të rikthehen sërish takimet e parashikuara në Londër dhe në Gjermani. Megjithatë, mbetet për t'u parë nëse do të jenë vetëm këto qytete apo do të ketë një riorganizim tashmë që është bërë fakt edhe vota e diasporës. Dhe Tauland Balla nuk do të jetë vetëm në këtë punë që do të bëjë për diasporën, por do të ndihmohet nga një ekip mbështetës. Do të jetë Romina Kuko, kryetaria e Këshillit Bashkiak të Tiranës, që do ta
asistoj në punën që do të bëhet me diasporën, po ashtu edhe ministri i jashtëm Igli Asani, por edhe Zerina Bruçi, sekretarja për marrëdhëniet ndërkombëtare që do të punojnë ngushtësisht sa i takon punës që do të bëjnë për të thithur sa më shumë vota nga diaspora dhe për të nxjerrë të suksesshme këtë eksperiment, nëse mund ta quajmë kështu, pasi realizohet për herë të parë vota e diasporës pas kërkesave të shumta nga të dyja palët. Faleminderit Raziela për të gjitha informacionet që na përcollën.